ka nisur e zhumshme, me mjaft dinamik edhe ky sesion i ri parlamentar, sikur se besoj keni ndjekur. Me sa duket është fotografia e, le themi, e gjithçka ka ndodhur në seancat e 3 muajve të vitit të kaluar. Ishte pritshme sipas jush, dhe cili është leximi juaj i gjithçka e po ndodh sot? Unë besoj që jemi në dekursin një smundje kronike. Pra, nuk është një smundje akute që filloi dje dhe tentojmë ta shërojmë brenda 3-4 ditëve, sikur se është gjendja gripale. Kjo është një smundje kronike. Smundje kronike që e ka kapur politikën shqiptare prej vitesh. Madje 15 vite më parë. Nuk është se s'ka pasur probleme edhe para 2008-s, por 2008-a shënoi një kthesë drastike, dramatike dhe për edhe zëra që janë shprehur dhe do thoja për ata që arritën ta parashikojnë se ku do të shkojë, është eksaktësisht ajo pamje që kanë artikuluar 15 vite përpara. Pra në atë periudhë u projektua në dirigimin e dy arkitektëve që janë Zoti Berisha dhe Zoti Rama. Njëri sot është kryeministër, tjetri është aty ku është. Projektuan pikërisht shkatërrimin e demokracisë, e cila përfaqësohet në radh parë nga institucioni kryesor që është institucioni i parlamentit. Dhe përfitoroni nga parlamenti, pastaj derivojnë gjitha institucionet e tjera. Pra, kur flasim për një sëmundje kronike, unë po vazhdoj prap me një terminologi mjekësore, është një sëmundje kronike e generalizuar. Pra, nuk ka kapur vetëm një institucion apo një individ, i ka kapur gjitha institucionet. Sot unë nuk e kam të vështirë, nisur nga një eksperiencë gjatë parlamentare. Që të shoh që kjo smundje, vetëm që është e generalizuar, por është një smundje që ka prekur çdo qeliz. Madje do them diçka që unë e analizoj vetëm e vete, po se kam thonë askund. Përfitoron një moment që nga jo pamje që kishim nga mbazditi e sotme, të kesh vetëm grupin e majorancës parlamentare. Ka më shumë se kuorumi, që është 71 vota. Përfitoroni të ke atë qeveri që është atje, sipër. Sigur të mos ketë fare opozitë, fare. Supozojmë që edhe opozita nuk është e pranishme atje. Ti ke një pamje tipike të monizmit të asaj periudhe që së paku unë dhe moshatarët e mi e kanë përjetuar. Ku vendi mblidhesh dy herë në sesione plenare, gjërat miratoshin në një rregull absolut, sikur se diktonte ajo diktatura e proletariatit. Sot kemi një të ashtu quajtur pluralizëm, por është një pluralizëm jo më me ngjyra. Sikur se e kemi kërkuar gjithashtu, është një pluralizëm bardhezi. Bardhezi. Kështu që nga kjo pikpamje janë prekur gjitha institucionet, çfarë do institucioni ti ta çosh në përmend, është i prekur, është i infektuar. Dhe në vijim kësaj, unë jam gati të bëjmë analizë për çdo institucion.